Mi mbrëma që kuesë të nderuar, jemi së bashku në takimin me informacioni në këtu në Juro Njusë Albania për të njërë me zhvillimet më kryesore të ditës të sot. Grupet serbe sulmën ushtarët e këfor në veri të Kosovës me djetra në spital u përleshen me godinat e komunave. Preministri Rama thotë se fëqia e serbisë në Kosovë është zero për Prishtinën thotë se nguron të përfundoj dialogu ndërko reagon ashpër edhe Italia. Sali Berisha lamron nisin e protestave, deklaron si qeveria vodhi zgjedhjet për përgjithsi për humbjen kanë edhe vetë demokratot. Partizani shpallet kampioni Superligës me pikë të barabarta me Tiranën, por e favorizon fitore në mërëndeshen direkta. Serbët shkaktojnë sërish të razira në veri të Kosovë, gjatë se hënë stentuan të marin godinat e komunave, ku kanë hyrë kretarët e rinë dhe që kondërtojnë për e tyre. Pas tensioneve të paradites ku përdor vetëm gaz lotë cjellë, situata u përshkallzua gjatë pas dites 25 ushtar të këfor, usulmuan nga grupet serbe duke mbetur të plagosur. U kryqi ku kanë hyrë Kosova dhe Serbia zgjithet vetëm në përmjet dialogut. Me këtë qëndrim, Krye Ministri Dirama reagoj për situatë në veritë Kosovës duke dënuar edhe dhunën dhe ushtarëve të këfor. Lëndimi ushtarëve të këforit, ngarkon me përgjithsi të drejtë për drejt, e tyre të, të verëbër dhe fatketësisht, të ndonë Kosovët në sytë aleatëve dhe migjëve të sajtë të pas dhe vëndësua Sa më shumë zgjatët këj konflikti rezikë shumë dhe i panevojshëm, shumë, që më shumë lëndojt Kosova. Mesajë, mesajët e Ramës a i drejton në mënyrë direkte për Aleksandr Vucis dhe Albin Kurtil. Nga kjo e kryqë ku konfliktet këthehen dhe rikëthehen gjithdo vitë si produktet të së shkuarës, me Serbin që ekspozon trupat të kufirin e fuqia, ku fuqia e saj është e barabart me zero, dhe Kosovën që ekspozon gurimin e saj për të finalizuar dialogun, dilet vetëm me dialog edhe aleat të fuqishëm shprejt rama. Një mbëdhjet për i ushtarëve të plagosur të këforit në veri të Kosovës nga grupet Serbe janë italian dhe në Rom Lajmi është të pritur me reagimet të forta. Deklerata e Ministri të Jashme Antonio Tajani o pastua nga një reagimi gjati kërë Ministrës Gjorza Meloni, e cila paralem rronë se nuk do të lejoj më sulme në dajkë Meloni i kërkon gjithashtu nga Prishtina që të ndalë veprimet e një anshme. Kjo që pëndodhë është absolutisht e papranueshme dhe papërgjithme. Ne nuk do të tolerojmë sulme të mëtejshme në dajkë forit, është telë bësore që të shmangen veprimet e mëtejshme dhe të një anshme, nga autoritetet kosovare dhe që të gjitha pallet të përfshira me njëherë të bë një hap prapa duke kontribuar në zbutjen e tensioneve, shpre e Gjorgja Meloni. Presidenti i Serbis Aleksandr Vutit ka mbajtur pak minuta me par një konferencë për mediat për situatën në veri të Kosovës. Vutit zë se ajo që po ndodhë këtë mbrëmjë është njëftuar prej kohësh prej ti dhe se Kryeministri Institucioneve të Përkoshme të Prishtinës Albin Kurti ka një dëshirë të vetme të dërgojë të gjithë rajoni në gjak dërdje. Këtë shumë pak kanë dashur të dëgjojnë dhe tani pëndodhë në Kosovë, deklaroj Vutit, edhe një idiot të kuptona të që pëndodhë, shtoja i. Kurti dësh, dëshiron gjithashtu një konflikt me Serbëve dhe Natos dhe të lajt duar duke thënë se situata nuk ka lidhje me të, deklaroj Vucic në konferencë. Ministri i ashtëm rru Sergej Lavrov ka deklaruar se situata në veritë Kosovës është alarmante dhe ka paralem ruar sa jo mund të degradoj në një konflikt të ri në qëndër të Europos. Duke folur gjatë një vizite në Kenya, Lavrov ka theksuar se NATO nuk ka të drejt të diktoj liqë në Balkan. Ministri i ashtë të mëru, Sergej Lavrov, ka komentuar situatën në veri të Kosovës, duke e cilësuara të si alarmante dhe duke paralimërruar se mund të shkaktoj një tjetër konflikt në qendër të Europës. Një shpërthimi madhë po përgatitër në qendër të Europës, pikërish në vendi ku në vitin 1999, NATO sulmojë Jugoslavin duke shkeru gjithdo parim të imaginuashëm të aktit final të Helsinki dhe të dokumenteve të OSBES i cituar nga Agencia Shtetërore e Lajmeve Ria Novosti. Shefi i diplomacisë ruse ka theksuar se situata kërkon një zgjidhje gjeopolitike që garanton sigurinë e vendeve europiane. Asnjë bllok përfshirë NATO-n nuk ka të drejtë të pretendoj dominim në atë pjesë të planetit. Qëndrimin e ti, Ministri Lavrove shpreu gjatë një vizite në Kenya. Rusia një jetë ndërkomtarish si aleate e Serbis dhe falë së drejtës e vetos që gozonë në këshillin e sigurimit të OKB-s, ka pengua shtetëzimin e Kosovës. Situata në veri të Kosovës u tensionua pas gjedive në katër komunat me shumit serbe, ku si pasoj e bojkotit të partive serbe me urdhët të Beogradit, në kryet të institucioneve vendore u zjodhen kandidat shqiptar. Arsujet e humbjes në zgjedhjet e 14 majt, Selim Berisha po i krykon edhe mes të tive. A i mblodhi në Selim Blu kandidatët e koalicionit bashkëfitojmë dhe kreore e degve, duke prajle mruar një stin të reprotestash, por edhe riorganizim të grupimit të demokratëve që a i drejton. A i kemi bërë ne përpjeket gjërësot? Jo, nuk kemi bërë përpjeket. Edhepse nuk he dorë nga pretendimet se zgjedhjet e 14 majt, u manipuluan dhe vodhon nga mazhoranca, Një pjesë të fajit për humbjen sa liberisha po e kërkon edhe me stëtive. Për më shumë se dy orë mblodhin në Selin Blut, 61 kandidatët që më 14 maj përfajsuan koalicionin bashk fitojmë, për balë të cilve pranoj nevojën për riorganizim duke paralejmëruar ose lën të kuptohet për zgjedhje në parti. Kras për për një analizë sa me seriozet problematikave tonat bërshme, në mënyrë që të ngrem parti në një vel tjetër organizativ, të ari përtrim, si që erdhë ju me primare, me figura prap të tjera të tjera, të bëjmë gjithë qka, që shqiptarët votojnë të lirë. A e kemi bërë në këte? Jo. A e ka bërë partia demokratikët? Jo. Duke mos e konsideruar në asë një moment të rheqen, Sali Berisha para një stin të re protestash partia demokratike, ku shtëdoj në këtë mision, duhet të rikëthejt protest e vështirë, sakrificë, por rrugë tjetër, ju garantoj vetëm vetën e genjej. Dhe ne nuk jemi ata që genjejnë vetën, ne jemi ata që besojnë vërtetat. Humbja në zgjedhjet e 14 majt ka vënë në lëvizje edhe partin demokratike zyrtare, e cila do të mbledh grupin parlamentar dhe kryesin më 5 dhe 6 qërëshor. Krebashkja i zgjedhur i himarës Fredi Beleri akuzuar për qëtë vota shtrojët në spitalin e burgut pas problemeve kardiake. Gjukata e apelit e përgjithshëm nuk shyrton ankimin e Belerit për ti hequr masën e sigurisë arrest me burg dhe dosjen ja kalon apelit të posatë. Pre imbrëmjes e të mërkurës, du dit pas të gjukata e posaqme rikonfirmoj masën e sigurisë arrest me burg për Fredi Belerin, kërë i bashkja i zjedhur i himarës është transferuar nga paraburgimi 313 në spitalin e burgut. Shka kështë bërë gjendja e ti shëndetsore dhe problemet kardiake, dërsa në këtë spital ndodhe dishtruar edhe pandeliko kaveshi, bashkëmëtori i Belerit. Të dy ata akuzohen nga prokuroria për korupcion aktiv në zjedhje e kryer në bashkëpunim. Ndërko, gjukata e apelit të juridikcionit të përgjithshëm nuk ka shqyrtuar kërkesën e tyre për ndryshimin e masës e sigurisë dhe shpaljen si të palishëm të arestimit. Dosja tashmë i ka kaluar për kompetencë gjukatës e posaqme të apelit, atje ku brenda pak ditësh, pritet të caktohet se anca ku Beleri e Kokaveshi kërkojnë ndryshimin e arestit me burg dhe kanë kundrështuar qëndrimin e spak. Beleri u arestua më 12 maj pra një lokali në Himar, pasi si pas prokurorisë a i dhe miku i ti kishen ofruar para për të blerë 8 vota, kundrejt 20.000 legve. Pas Elbasanit edhe për inceneratorin e fjerit, procesit o të zhvillohet me gjukim të shkurtuar. Spak pritet të tja pretente në datën 12 qërë Gjukata e posaqme vendosi që procesin da ish Ministrit të Mjedisit Lefter Koka dhe ish sekretarit të Përgjithshem të kësaj Ministri e Alqi Blako, bashk me 14 të pandehurit e tjerë për inceneratorin e firit, të zhvillohet me gjukim të shkurtuar. Në rast se gjukata i shpal të akuzuarit fajtor, ata automatikisht do të përfitojnë ullje e njën të tretës të dënimit. Ndërkohë për Etleva Kondin, Arenc Mertezanin dhe shtetasin italian Giuseppe Cefalione, procesit do të vijoj me gjykim të zakonshëm me kërkes të tyre duke uvequar. Saanca e radhës u lamë 12 qërëshorë ku prokuroria e posashme pritë të ja pretencën. Spak akuzon kokon e blakon për korupcion shpërdurim dhe tyre dhe pastrim parash. Krahas dy ishtë zyrtarve të lartë, spak ka martë të pandehur edhe ishtë zyrtarej në Federatës Shqiptare të Futbolit Arben Dervishaj në cilësinën bikëshurësit dhe punimeve të ndërtimit të inceneratorit të fjerit të cilin e akuzon se ka përpiluar raporte fiktive Të pandehur janë marrë dhe anëtarët e komisionit të vlerësimit të ofertave dhe disa administratorë të kompanive që kanë kryer punime, që akuzohen se kanë krijuar skema fiktive për punime të pakryera. Dy javë më parë, prokuroria e posaçme dha pretencën për inceneratorin e Elbasanit duke kërkuar 52 vite burg në total për 9 të pandehur. 10 vite burg u kërkua për ish ministrin e mjedisit Lefter Koka, administratorët Ludian Zoto e Mirel Mërtiri, por nëse ata gjenden fajtor do të vuajnë dënimin me 6 vite e 8 muaj burg për shkak se ndaj është aplikuar gjykimi i shkurtuar. Ndërkohë për Alqi Blakon, spak e kërkoj gjukatës dënimin për fundimtar me 2 vite e 8 muaj burg. 207 raste të fëmijëve në situatë rrugë janë denoncuar nga vetë qytetarët në polici vetëm për gjatë vitit 2022. Rastet e fëmijëve të denoncuar janë të shpërndarë në të gjithë Shqipërin, por peshen më të madhe në banë krej qyteti si dhe qytetet të tjera të mëtasi, duresi, fjeri dhe shkotër. 207 raste të fëmijëve në situat rrugë janë denoncuar nga vetë qytetarët në polici për gjatë vitit 2022. Rastet e fëmijëve të, të denoncuara janë të shpërndara në të gjithë Shqipërinë, por peshën më të madhe e mban kryeqyteti dhe qytetet të tjera të mëdhasit Durrësi, Fieri, Shkodra, Vlora apo Saranda. Në shumicën e rasteve kemi të bëjmë me shfrytëzim ekonomik të fëmijëve të mitur nga vet familjarët. Fëmijët kryesisht të moshave 6-12 vjeç vendosen në rrugët kryesore dhe përdoren për të lypur para, e në disa raste të tjera atë u shesin produktet të ndryshme. Edhe pse janë marrë disa iniciativa për të mos lejuar fëmijët në rrugë, por orientimin e tyre drejt institucionove si që janë kopshtet të qerda apo shkolla, sërish këj fenomen vion. Shpeshera ta janë të shoqëruar edhe nga prinderit e tyre. Ligi për mbrojtjene të drejtave të fëmijëve, sankcionon se strukturat mbrojtse të fëmijëve kam për detyr të identifikojnë në mënyr aktive dhe të trajtojnë me përparsit që do rast të fëmijëve të shfrydzuar apo që qëndrojnë në rrugë. Një 50 vjeqare kam betur e vdekur, ndërsa 7 personat të tjerë janë plagosur si pasoj për plasit se 2 automjeteve në aksin korç dhe vlog. Një viktim dhe shtetë të plagosur është bilanci një aksidenti automobilistik të ndodhur 5 dita në së hënës në aksin rrugor Korç Devol. Vol. Dy automjete për katsisht mjeti tip Ford në të cilin u të tonin disa gra që po këtheshin nga puna në bujqësi, është përplasur kok më kok më mjetin tip Benz. Si paso e goditje së Ford, ka ndëruar jet njëra nga gratë, Miranda Maloli, rreth të pesë djetave, ndërko që shtatë të tjerë kanë betur të plagosur disa në gjendje të rëndë. Si pas të policisë e qërgullimit rrugor, Shqiptar. Dyshohet se shkak i këtij aksidenti është parakalimi gabuar i drejtuesit të mjetit tip Benz. I plagosur ka mbetur edhe drejtuesi i mjetit tip Ford, i cili ka marrë goditje në kokë ndërkohë që grupi hetimor po kryen procedurat për kaca. Aksi rrugor Korç Devoll është një nga njollat e zeza teksa prodohen me dhjetra aksidente shpeshher dhe me pasoj vdekjen. Aksidente këto të ndodhura për shkak të shpejtësisë së lartë të përdorur nga drejtuesit e mjeteve. Në Macedoninë e veriut njësë nesër procesi për ndryshimet kushtetuese, qeveria apritet të miratoj tekstin me ndryshimet që do t'ja dorzoj kuvondit dhe që parashikojnë ndër të tjera njohjen e pakicës bulgare. Macedonia e veriut është paranisjes formale të procedurave për ndryshimet kushtetuese në parlament. Qeveria e shtetit fshim pritet të miratoj nesër tekstin me ndryshimet që do t'ja plopozoj parlamentit teksti zyrtar për propozimin e ndryshimeve kushtetuese në Macedonin e Verjut për futjen e pakicës bulgare së shpejti do të qkoj në parlamentin e Macedonis e Verjut. Dërko të të bëhen bisedimet politike mes liderit të opozitës Macedonase Hristian Mitzkoski dhe kreministrit Dimitar Kovacevski. Për të gjetur një gjutë për bashkët në mënyrë që opozita Macedonase të japë vot për ndryshimet kushtetuese, pasi gjatë gjithë kësaj periude ka të reguar në mënyrë decite se nuk do t'i votoj të ndryshime deputetësh për të përmbyllur këtë proces, presidenti Stevo Pendarovski thotë se ky proces do të përcaktojë se cilët janë pro-europianët në vend dhe cilët janë kundër. Kjo është golema në politikën e dilemës politike. Në këtë rast mendoj se fillimisht duhet të nis procedura në parlament edhe pa qenë të sigurt nëse i keni 80 vota, sepse me votimin e parë që kërkon 2/3 e votave, do të tregoheshin dy bllloqet kryesore në shtet, ai pro europian dhe anti europian ju rikujtoj se edhe gjatë votimit të marveshës e prespës, qeveria nuk i kishte votat në atë moment. Ishte dramatike, pasi deri në momentin e fundit, nuk dijej nëse do t'i kishte votat e mjaftueshme. Mazoranca në Macedonin e Veriut kërkon të njo me kushtetut pakicë në Bulgare në vend, si një kushti Sofjes për të lejuar vijimin e negociatave të antarësimin të, të bashkimin e Europian për vendim shing. Përveç Bulgarve, Kroatëve, Malazezve, Slovenve, Hebrejnve dhe Egyptianve, në preambullën e kushtetutës do të rendite në dhe të cilët si të dhënave nga regjistrinë administrimi i fundit i popullsis janë gjithsej 61 qytetar. Partit Shqiptare në Parlament ndërko pritet që gjatë procesit të amendamenteve të propozojnë edhe heqen e formulimit të gjuës Shqipe, si gjua e 20 përshinshit. Pavarësisht fitores, presidenti Erdogan nuk, da, nuk do të ketë të le të bashkoj një Turqi të përqarë në dy kampe. Ndërsa më bështetës i ti gëzojnë, ata të citetikë, zojnë, kampit opozitar janë të dëshpëruar dhe vlerësojnë se vëndin nuk ka të ardhëna. Ndërsa pluhuri elektoral i zjedhjeve të sëdjeles u pastrua, qytetarë në Turqi për përbalen me sundimin e presidentit Erdoğan për 5 vitet të tjera. A i fitoj me 52% të votave, një majorantë e ngusht në e rivalit reformator Kilic Daroglu, por e mjaftueshme për të ndjerë si një lider të sprovuar. Ne kredim që vigëriste. Shkoj si çeprisja, mendoj se fitoj personi që i bën mirë vendit tonë. Jam shumë i lumtur për shkak të prirjeve që ai ka. Të tjerat s'kan rëndësi, vendi vjen i pari. Shumë sondaje para elektorale siguroni se Erdoğan do të humbiste dhe hapin perspektivën për një epok të re për Turqin. Bështetësit e opozitës e kanë të vështirë të pranojnë humbjanë. Ja, Unë nuk kam shpres, ja, nuk kam shpres për Tërqinë, duhet të juzi, i ki jashtë sa më parë, jam student në dhe do të jemi më mirë diku tjetër. Ja. Për të ribashkuar vendin, si kur se është zëtuar, Erdoğan do t'i duhet të t'i kaloj shumë sfida për fëshirë inflacionin e lartë dhe rindërtimin e zonave të shkëtruara nga tërmetet, dërse për aleancën opozitare, e cila ju aflua fitore, zotit një periud dhe reflektimi për ato që duhet bërë për të bindur votu e si Të Edhe Spanja do të shkojnë në zgjedhje. Kryeministri Pedro Sanchez ka shkrirë parlamentin dhe ka caktuar 23 korikun si datën për procesin e parakoshëm elektoral. Kryeministri Spanjol Pedro Sanchez njëftoj të hënë në mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme, pasi partite krautomaj dështuan në zgjedhjet rajonale dhe ato bashkjake, që mbajtën fundjavën që sa po kalohim. edhe pse zgjedhjet e djeshme kishin një qëllim bashkiak dhe rajonal, kuptimi i votës është një mesazh që shkon përtej këtij qëllimi. Si kryetari i qeverisë dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, pranoi rezultatin e zgjedhjeve dhe besoj se është e nevojshme të japim një përgjigje dhe të ja nënshtrojmë mandatin tonë qeverisës vullnetit të popullit. Kreu i qeveris iberike ka shkrir tashmë parlamentin dhe ka thirë zgjede të parakoshme për më 23 korik. Në nëzidjet rajonale dhe ato bashkjake, Spanya shkujt djathëtës me fitorin e partisë populore të qendrës të djathë, që fitoj si në përqinjen e votave, ashtu dhe në nume e profesuezve në këshillat bashkjake dhe qeverit rajonale. Rusia po kunder përgjigjet duke bombarduar krejt qytetin e Ukrajines, nërkot dronë dhe raketa, kanë goditur kjefi. Alarmi u dëgjua në Kjev teksa ushtria ruse bombardoj qytetin mëngjesin e së hënës duke shkaktuar kaos dhe frik. Disa mira banor në të kërkonin strehim, qendra e kërë qytetit u të rëndit nga të pak të ndjetë shpërthime duke e lën popullësin në të merë. Si do qoftë, provat se sistemet mbrojtës e Ukrajina se rezultuan të sukseshme mund të shihen nga mbetit e raketave të rëzuarat të lojt Iskander që ndodhe në rrugët e Kjevit autoritetet lokale raportuan për një person të plagosur si pasoj e sulmit. Jemi të lodhur dhe në ka ardhur në majtë të hundës me këto sulme. Nuk flem do të qetë sepse diçka fluturon në ajer dhe diçka shpërthejnë në mes të rrugës. Zgjohemi natën dhe fshiemi që të mos jetaj që frikshme. Rusia pretendon se ka bombarduar baza aerore dhe shkateruar të gjitha objektivat e saj. Sulmi i kryer mëngjesin e sëhënës erdi pas një natë të vështirë, kur sirenat e alarmit nuk pushonin. Rusia qëlloj gjithsej 20 raketa dhe 35 dronë. Ukraina thot se ka rëzuar shumicën e tyre. Një seri artefakte, shkryesisht moneda janë zbuluar në një teritor të Danimarkës i si kontroluar dikur nga vikingët. Zbulimi është bërë nga një vajës që po kontrolën në dhëndë të zonës me një, një zbulues metalik. Rëf 300 moneda argjendi që besohet se janë bi njëmi vjetë të vjetra, janë zbuluar pra një fortese të përdorur nga vikingët në veri për të Danimarkës. Objektet u zbuluan dhe unëzorën në tokë nga një vajës që po kryen të kërkime me një zbulues metalik. Monedat e argjendit u gjetën rrëth 8 km nga bastioni i vikingëve firkat, në afërsi të qytetit Hobro. Nga shkrimet dhe simbolit që përmbajnë, ato mendohet se datoj në vitet 980. Përveç monedave daneze, mes objekteve ka edhe arabe e gjermane, si dhe bijuteri që vinë nga Skocia ose Irlanda. Zbulimet të tila janë shumë të ralla, komentoi Lars Christian Norbach, drejtori muzeu të Jutlandit Verjor, ku artefaktet do të ekspozohen. Si pasi, objektet janë të sënjetës për juth, kur është ngritur fortesa, e ndërtuar nga mbreti Harald Bluetooth, dhe do të ofrojnë një këndvështrimet të gjërë në historinë e vikingëve. Arkeologot kanë deklaruar se do të vjojnë ngërmimet vjeshtën e ardhshme, dhe shpresojnë të gjenë vareza dhe vendbanime të epokus të vikingëve. Vikingët besonin se po t'i gropostin thesaret e tyre, do të mund të gjenin sërish pas vdekjes. Artefaktet do të shfaqen për publikun duke filluar nga muaj i korrik në Muzeun Historik Alborg, ndërko vajza që bëri zbulimin do të marë një shpërblim financiar, kuota e të cilit nuk është bërë publike.